Pas ditën e së shtunës rrethorës 17 janë rihapur për qarkullim pikat kufitare në Mërdar dhe Bërnjak, ndërsa më herët u kthye normaliteti edhe në pikën doganore të Jarinës. Ato ishin mbyllur që nga e premtja pas blokadës rrugëve afër këtyre pikave kufitare në territorin e Serbisë nga disa shoqata serbe. Lajmin e ka bërë të ditur ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla. Pas njoftimeve se tashmë janë larguar blokadat e krijuara nga ekstremistë të maskuar që kanë qenë të vendosura dje në territorin e Serbisë dhe duke parë se nuk ka ndonjë pengesë për qarkullim nga dhe drejt pikave kufitare të Republikës së Kosovës, morëm vendim për hapjen për qarkullim të pikave kufitare Merdar dhe Bërnjak. Autoritetet në Kosovë kanë kritikuar institucionet e Serbisë për blokadën, duke deklaruar se synojnë të krijojnë tensione në rajon. Policia serbe ka qenë aty dhe gjitha këto krime kanë ndodhur para syve të tyre që edhe tregon bashkëveprimin e shtetit serb me këto organizata. Bllokimi i 3 nga 6 pikat kufitare erdhi si shenjë proteste e serbëve të cilët kërkonin largimin e policisë së Kosovës nga Veriu dhe kthimin e funksionimit të institucioneve paralele, ndërsa mësohet se serbët kanë vendosur një afat deri më 1 tetor për plotësimin e kërkesave të tyre. Në të kundër do të rinisin sërish blokadën në kufi.